Tjertë, kur të më shohin me flokë, shumica nuk më vrejnë hiq që i kam të mellta, do më thonë qash naturale që janë. Përshëndetje, unë jam Behgjet Zeka, kom zgjedh klinikën Trandevu për shkak se e kom pas në shpi personi që i ka mjell flok në Trandevu, është vllai jem, kom pa rezultatin të aje edhe kom ardhë me njëherë, pa hezitim. Prej momentit kur kom ardhë, kom hi në klinik, gjithçka ka qenë mbi nivel, kom hi në operacion edhe nuk kom ndje as një dhimbje të vogël absolut. Bile gjatë operacionit edhe kemi këndu, do më thonë kena pas mundësi me këndu sepse o konë gjithçka okej. Jam tepër i knaqt, mo veç po shihet rezultati. Për derisa nuk ju tregoj njerëzve që flokët i kam të mellta, nuk mundet me ditë kërkush absolut. Krejt menojnë që i kam natural. Një falenderim i veçantë për gjithë stafin Trandevu, ju rekomandoj gjithëve me ardhë me vizitu, unë i falenderoj përzemërsisht për kujdesin që kam po ndaj mi.